për disa ndryshimin e shkëputimeve të realisht të shtatë 26 të vajtë 25 për mirëtimin e Konshilit të AKP-së në 26 në e kalendarin buxhetar për vitin 2026. Pika 6 shërtimi kërkesa dhe ankesa të shqiptarëve në institucione të tjera, pika 7 të ndryshme. Atëherë kush është dakord me rendimin e ditës? Miratohet. Kalojmë te pika 4, miratimi i ditës. Miratimi pika 2, miratimi i protokollit të lidhjes së bashkisë së administracionit të Atëherë për të vëllë i dhe se të duar, është marrë në datë 29 allora pjesë në shqiptata të së ndërgjithësit, prezentacion e deputatëve të shqiptare. Lidhje drejtuar dhe kryesuar nga kryetari i Këshillit të Shoqërisë. Lidhje është respektuar pikë për pikë rendimi i ditës. Është marrë gjithçka në planin e Këshillit Bashkiak. Procedurali është zbarë me një herë dhe është në faqen zyrtare të nëse keni diçka, kërkoni me të fundit, në mos më Procedurali është e dosë. e keni në dosituja, është në website, barë gjithçka është bërë në dosituja. Atëherë, kush është dakord me miratimin e protokollit të lidhjes së bashkisë së administracionit të shashit në 2026. Atëherë, kemi publikuar proiektin për miratimin e listës së konstitutës ekonomike, si minimum të fikse do të bëjë terminës ekonomike për në shëshorë në 2026. Atëherë, fjala për zyrë, komisionin, Atëherë, Sektori i Shërbimeve Sociale i propozon Këshillit të Bashkisë Fusharës për vendimin për familjet aplikuese që nuk janë shpallur përfitues nga sistemi i fiksimit, të cilët do trajtohen nga fondi kushtëzuar 6% për muajin qershor 2026. Trajtojnë mendime ekonomike për muajin qershor 2026, 29 familje me fond 98.259 lekë nga fondi total i ndihmës ekonomike në vlerën 1.637.652 lekë, shpërndar për përfituesit e 6% në shumën 97.333 lekë sipas nisëmbar. Bashkia Qendër Fusharës 13 familje me fond 38.585 lekë, njësia administrative Qafë Mali 3 familje me fond 8.059 lekë, njësia administrative Blerim 4 familje me fond 18.016 lekë, njësia administrative Fierës 2 familje me fond 6.752 lekë dhe njësia administrative i Boll 7 familje me fond 25.921 lekë. Familjet që kanë dalë për pikë pa mjaftueshme nga sistemi janë Esat Qasim Cufaj, File Fran Leshi, Lush Preng Marku, Martin Frank Prenga, Shkulet Cuf Marinen. Largohet nga 6% për këtë muaj Katrina Zef Smalaj, Luk Nik Gotaj dhe Hose Selmani. Shtohen të 6% Shkutet Cuf Marine dhe Esat Qasim Cufaj. Ka dojë për pikë pa mjaftueshme. E di, s'ka në asnjë të ardhur përveç martimit që ka një invaliditet. Trajtohet me invalid pune, po. Nuk kena kombinu se radhën e kena qenë atështu të akord në zona, kishim edhe punërësin e i barës, seksuali, në të nuk bërë në të sistema dhe i barë, dhe të një. Ata të të një disa e persona që nuk janë të anusën. Kush nga kombinu në rejtë të radhë, Përfërsisht është produkti i Komisionit të Qështërrisë Sociale dhe Zyrës, se kush është dakord me propozimin e Zyrës dhe Komisionit të Qështërrisë Sociale për 6%. Miratohet, kundër se nuk ka. Vardë? ka mundësi mos në nga krejo. Ska, Që se rada mund shikojnë, e me lanë si
Fondi ka qenë 98.259 lek, pra 982.000 lek. Janë djeg 9.000 lek. Janë shpërtzuar 973 lek. Vetëm që të 973.000 lek. Se duhet mu edhe herë, kush e dakord me projektin? Duhet mu nashu të urejnë. Dhe ka një kritika 4, projektin 900 lek të reja, 9.000 lek djetra. 9.000 lek kontra. Jo, se nuk djegim shumë atë më të Ka nuk të logaritme. Nëse përfshin edhe një familje tjetër, pra të cënë të kriterët, nuk nisen. Me 90.000 lek kishin shtu dhe 3 familje po kishin qenë. Jo. Atëherë, kalojmë te pika 4, projekt vendim për miratimin e tavanit kufitor të buxhetit për pjesën 2027-2028. Atëherë, projekt vendimi është detyrim ligjor sipas ligjit 68/2017 për financat e qeverisë vendore, pasi të miratojnë tavanit fillestare, miratojnë faza parë e PDA-s, vijnë edhe faza përfundimtare e tavaneve që miratohet brenda muajit korrekt nga bashkia. Praktikisht kjo fazë vjen për shkak se për llogaritjes që është bërë me udhëzim nga Ministria e Financave ka pas ndryshime për shtesa në vlera shumë të vogla, po aq sa me na prish vendimin e tavaneve. Dhe për këtë arsye kemi sjell në këshill tavanet përfundimtare duke përfshirë të shtesa për vitin 2028 dhe 2029. Janë vlerë ndikun 2.000 sa lek, 3.000 sa lek për secilin vit. Pra është e njëjta strukturë siç ka qenë në tavanet fillestare, thjesht janë shtesa që janë bën me udhëzimin e Ministrisë për tavanet përfundimtare. Se mos ta gjithkush që ka pasur në dosje të zonat teknike, domethënë pak më shumë marrë të ligjor. Atëherë që mos vëdojmë kush është dakord me kryevendimin për miratimin e tavaneve përfundimtare të buxhetit me setimi se shtatë ministri të Fonder sta miratohet pika 5 për disa dëshime të këtë nëmër 2 së shtatë atë listë në 2025 për miratimin e buxhetit me setimi se shtatë 2025 buxhetit 2026 si dhe kalendarin buxhetor për vitin 2026. Po edhe ky projekt vendim sjell disa ndryshime në buxhetin e vitit 2026. Ndryshimet i përkasin një akti normativ që është miratuar nga qeveria për një shtesë që është bërë tek zjarr fikse, pasi do të ndryshojnë pagat e zjarr fikseve duke u dhënë urt e turneve, ndërsa pjesa tjetër është ndryshim në vendimin 47 ku janë paksuar fundet tek një objekt i cili është prokuruar, por është lidh kontrata me vlerë më të ulët se sa ka qenë e parashikuar në këshill. Këto funde janë zbrit nga rekonstruksioni i varrezave dhe janë përdorur për oponencë teknike në 3 objekte, si dhe për një vlerësim për pallatin numër 14. Në të 3 objekte që është kërkuar oponenca teknike, një objekt është financuar nga Ministria, praktikisht, por janë dhe 2 objekte tjera për cilat presin financim pasi projektet që janë dorëzuar nga bashkia janë shpallë fituese në tek Ministria e Bujqësisë. Këto janë vijat përgjithshme ndryshimit e VTB-s. Ose me një vetjet e konsume gjatë prokurimit. Okej, ndosë janë. Kalojmë direkt në votim. Kush është dakord me prokurorin për disa ndryshime në Je vetëm me vlerësu teknikisht, a është i banueshëm ose pastaj a fazë tjetër, vetëm me vlerësu. Nga që është aty si është puna. Ai jo, është kërkues pak të teknikë tjetër. Ai të kishin futbollin ka herë. Po propozoj problem, se merret pa ditë tjetri. Merret pa ditë tjetri. Po. familje me letra. Do të bëjmë Rampa. Po dhe bëjmë vlerësimin e zënës të orës së një. Ashtë se probleme? me program me tonë letra. Por do të
qovë se për nesë vada. Unë që mos më të vinë bashkia, se nesë mos i vu me vinë ty, që të vinë oponenëzë, Si për bashkia të ke prap dhe, prandaj duna me bëhe vlerësim në i bëhe vlerësim tjetër kurse me kamiona. Morning expert. Po. E ban duket institutin ndërtimeve. Këtë lloj vlerësime vetëm se do pagesën si mas venimit të Këshillit Ministrave. Vinë ato e bojnë. ashtë për ushë pësësh, mëse ne kërën hapë të tjera. Pa prapë do për normali. Jemi në mos më ka gjurë në kohës, në kohës. Nuk është problemi se po them pra, ishte morë mosë të vite që ishte shumë fort, bre, ishte mori kanë dojnë. Okej, në ma të njëzme të Vini është e i dhe të në nërë sociale, edhe vetëm post mua të fushave, shakur që ka mund, që të ke propozume për shemë shpinë. Edhe me e marrë vendim Këshilli, na prapë se shemi. Nuk mund e shemi në morë. Edhe me e marrë vendim Këshilli, me ta Këshillit shemet, pas e shemi do të janë të baluar të vetë. A i kje dhe të ka rruga, nuk me në të përpëminë në këto. Ligjërisht, e thot, po, është diskutu, do të të shki, edhe më ke shemë të të shki. Ashtë e kene është diskutu kjo pa funësisht. Do më në këtë pjesë, por do të më marrë afremë. E do të më marrë një vlerësim por volontar, kush e pa të vlerëtar vlerësimin. Ai tha, ajo se Sa të të me një konkluzion. Shikot, nesër mrapa që atë të morim lekt, njëra morim lekt. Se jënë të një bo analizat e vetorit. Tha, kurse një jemë, tha, ashtë një lek vjetë, tha, është ma pro grupin e ekspertëve me qytë a banushka, a banushka. Kurse për me po, analizat e vetorit e krejtë se që është të ka të Komplet, ta përsujen. Këtë është një jemë, tha, është sa me vjeta më po. Vjeta, po personjën shumë po. Se që final e afremë shikot, edhe shikot, ako me marrë ekspert. O po mi marrë ekspert. Atë instituti është nivelli ma i lartë një ekspertizë. Shkare ka pajtu me ekspert tjashtë, në? Po prapë. Unë e kam që shmonë ato probleme sociale që mund të agare me individet që kanë përësi. Dhe ndesë e këto të akobë në përgjë shpishë. Ore, nuk e shkëtëtore në se si janë shkolla. A e fërë më shenë e Kje më përshme me lirë. Po prapë, kjo më jë, pra është një diskutu në këtë me hëmë me kohë. Shmonë dhe këtë, që a e të dy që e këtu e shkëtës në tjetë. Shikës e është puna. Tanë kanë menu disë një 2-3 herë kanë mendu që të mi përshkia me prish, pa bo dhe direkt me përshkia. Ato sa ta janë të pritë, sa të Me përmen. këtë e kena diskutu me... Ato sa të përmen presë. Sepse ma një bëhet ekspertiza, jo me jo. Ka procedur për mu, masane, si mu ka li energjimi, ka dhe li asesimi. Do njëftu ato, për si Ju ka shku njëftime, pa të zysa kanë dekë, zysa janë të përcu, Ato e kanë në interes vetë mos më reagu për këtë. E kanë në interes. E ke praktisë për ka dhe i vishë për praktisën e provës. E ke praktisë të provës. Ti e ke praktisë, dhe në moment që e ke praktisë, ti as ke pagu ta ose për ta. Si e për të Su s'ke pagu. Sa pa më muja së drejta së të rrëtë. Ti është në kretë Pra është bo dhe sjerë dhe infekcionesh. Ata e kanë mush me loj isliku e... Dhe më thëmë kanë kalu një 2 herë ofër, po aja është problem shumë i madhë. Zi kratë që shojnë fëmijë të sjerë. Anëzim sjerë. Një aty me rënë i kur, mëse e thëmi ne e qau, po... Ka shku shumë bërë. Atëherë, kush është dhe vërë me prohibimin për disa dëshim, ne këtë këtë të numër 27 datë 26
Abstenim, nuk ka miratëve. Iga 6 përdini kërkesa dhe tjetë në qëtërë në sësën e tjerë. Për të është në rapëtës ka... Jo, për djeni, se ne nga ka ardhë një nga... Kryësia e Komitetit OVP të luftës antifashiste, nëse nga të shqiptara rrasit. Ka pojtë dhe në një frikshi lapidarit të periudhës së tranzicionit në njësitë administrative të fshatarëve i Ballit, Thjesht Berisha. Është bërë një letër kryetarët të bashkisë dhe Këshillit Bashkiak. Unë kam fillu procedurën dhe kam që Atëherë në kredi administratorën e ditë, se në fakt sugjeshe se unë janë, po në kërkim ku një kanë cemje, se të të mirë paru. Ideja është Se ka për të punë, se ka pas disa lapidar në këto fshatra. Në njësitë administrative Thjesht, fshati Thjesht është prishur lapidarit të dhëmë për kërpera. Gjatë periudhës së tranzicionit, aty se dëshirojnë Qendria e Këshillit Bashkiak mundësia e rikërkim si lapidarit dhe rikthimi të sistemit të dëshmorit fshatra. Lapidari i dëshmorit Sadi Grand fshatit Ars, njësia administrative Thjesht, lapidari brigadës 6 Bufës për shnetur flamurit e kundërës e luftës antifashiste nacionale shqiptare në ndër ditë 1944. Lapidari i dëshmorit Lek Berisha, njësia administrative i Ballit, Bashkia Fushars, lapidari i dëshmorit Bat Markun e Saf Mungu Berish, vendi në njësinë administrative i Ballit, Bashkia Fushars. Ne këtë punë e kërkojmë në një që të shtrydhet në Këshillin la për të Bashkiak. rëzit, në dorë për dhejtë dashtë. Sa me në ditë. Që ta të eurë për dhejtë, si të shkita me vetë administrator, që të konë asë shumë, lapidarë të këta. Ja është lapidarë si kanë prish vetë, të të shumë për Shqiptarë si të diskohet që më për shqiptisa. Po shumë që më dire, ka prish vetë, shatuar në vetë. Po kjo të katër dhe katër që është krasë të dhëmë. Se që të katër dhe katër që është krasë Po pra, Shi ka pas të objekte, lapidare. Do t'i ketë pas Ministria e Kulturës. Ka sa ka. Ministria e Kulturës. Po pra, po, ideja është këtu të mënë që ako një inventar ku ka qenë. Po atje po nuk ka inventar, bashkia s'ka inventar. Nuk ekzistoj. Nuk ekzistoj në përveshti për vetë, nuk ekzistoj asnjë. Në nuk ka shqimin në rëbë që me konë, nuk ka shi të këtë i riparu, që me riparu? Nuk ekziston asgjë, po pra, po. Por të të ndiqet me ndërjorë nëpërmjet edhe Po kjo është një problem po unë e konsideroj të vogël, sepse të pas parasysh që dje në parlament është marrë një vendim për vazhdimin e reformës territoriale ku Fushorësi do të bëhet lapidar shumë shpejt, s'do të ekzistojë më në orë, këta shoh problemin më të madh. Ndoshta nuk është në rendin e ditës Këshillit, po duhet bëjmë çdo përpjekje të mundshme që Fushorësi të ekzistojë për shumë arsye. Tani zoni i bashkisë edhe i Këshillit e Kuvtesë është i vogël,
Po besoj se është në interesin e çdo qytetarit fushorësit ekzistenca e bashkisë fushorësit. Ndoshta do t'ishte mirë që në lidhjen e sotshme mi vu disa piketa çfarë hapash duhet ndërmarrim na si bashki, që kjo reformë mos të jetëzohet, sepse do t'ishte dëm për çdo valor të bashkisë fushorësit. Një komisionator i parlamentit, me dy bashkëpunëtorë. Ka një komision pranë ministrës që fakt në kena po një kuadër e prezidenca e Republikës si këshillë për çështje reformë. Në takimin faktu kam diskutuar. Kuptohet një problemet më të mëdha fakt me projektin me idenë që të bashkohet sa më shumë pra se thjesht numerike edhe sasiore fushata ti punë për numër një të demokracisë legale që është profesive. Pra që nesër i bëndë nuk ka shanse numerike ose thjesht në pas një shqiptarë po femine në që nejna shqiptarë. S'ki shanse se s'mund dalë të dikush me 300 vota, as me 400 vota shqiptarë. Pra që dhe të unë nëse e zamë kam marrë 60 vota, gati 600 vota, kam cilë 3 shqiptarë dhe janë profesur 3 zonët ndryshme, nesër të një shqiptarë. Edhe ajnë pikpytje, se vartë se më ketë prallë. Një forcë politike tjetër fratre i bie që nga 15 në 3 detatë. 3 detatë. Që i bie logaria. Pra po kush dhe në kërënësi që djalin 3. Nuk djalin personat që me profesor gjitha zonat njërë difusa. Pra që dhe thotë, për qytetarin atje nuk ka zama, sepse të ekzistoj as administratori, sepse, okej, faza para që ti shkrim bashkim, po me administrator që të bëhet. Se të këthej njësi administrative vetë njësi të shkrimet. Pra i bje që s'do ketë njësi administrative i bavja, vlerimi, firza, Edhe qafmali. Pra dhe jetë njësi Ose administrative. do edhe fushorës të jetë si bërë. Pra, fushorës ishtë rëtë një njësi administrative. Dhe majke që është pastaj që, okej, pushteti vendor, po ka në reforme, thjesht numerike, kur dhe në lojë e tja. Kush garantën që mas kësaj, sepse 10 vjetë ka që u bo reforma a fundit. Kush garantën që mas 5 vjetëve, njerën tjetër, nuk pëndën në kjo, edhe x politikan, edhe të një bëba nuk në funksionej as tjetër. Të shqiptarë të janë trash, dhe zdi me po reforma, pra atë që i kanë bo, po e kanë në kështë dërshit. Që nuk duhet as një herë me pas një tradit. Pushteti u vendor, sepse ti shu jeti prish edhe traditën e pushtetit vendor. Pra, vetë pushtetit vendor, vetë njësit vendore të reja, krijoj një tradit funksionimit tyne, gjatë kësaj periudhe. Ti në një moment caktuar ti me dhe prish. Të lloj tradite vetë për mirësimin. Pra, këtë nuk e lanë që në mbështetje, okej se shteti, pushteti qendror, do ta mbështes pushtetin vendor. Dhe vetë pushteti vendor do të ripërmirësohet, do të vetë përmirësohet, nuk e lanë këtë mundësi duke fut reforma me jashtë. Pika tjetër pastaj, se vendohet reforma thjesht reformë numerike, statistikore, okej se në statistika pastaj vendosen edhe disa zhane, në shumë të rëndësishme statistikat, por nuk shikohet pak të kompetenca. Po merë unë thjesht atë idenë që përfitet, sepse nuk ka sot në publik, nuk ka një se s'ka transparencë, vetë komisioni asnjë në palë nuk është transparente, me dojnë para publikut me thonë ne kena ofru këtë variante. 1, 2, 3, 4, 5 variante.
e keni po një pyetje vetes, dhe mamër me gjithë e keni nishu, që thotë, po doktor, a dite gjatë që kanë mend me po. Po si ka mundësi që dy forca politike, më të mëdha në Shqipëri, nuk kanë mundësi me dalë para publiku dhe më thanë një gjë, ne kemi mendu këtë variante. As PD-ja që është pozitive. As PD-ja. Shiko, ato janë në kompet ndome politike. Dhe për sa ku janë kompe politike, ato bëjnë politikë. Praktikisht ne asë nuk kanë dënë me variantit qarta. Tojnë sa numra, jo dhe nuk ka numra, as PD-ja dhe pas PD-ja ka gabim, ashtë mikin gabim që është PS-ja, por të thoje, PD-ja nuk jena me 90 të njësin, po të thoje jena për këto. Edhe të thonë me emra, jena për me po hasin, me po tërpojnë, po tërpojnë me po dhe dushet mi po komunë, që nuk e thonë, PD-ja. Jo, dhe, ne jena tërpojnë dushet. Për mu po nga 60 njësin, jena has, kuks, jena fushës, me po dhe, ku dion, sesën. Politika ndjena është statistikë, dhe vetë PD-ja thonë, kur thotë një umra më falë ka një. Nuk I di se du më u shpreh kështu. Doan edhe vetë krahu gjatë të thojë, jo, unë jam me këtë listë e artardhës dhe e shikon publiku dhe reagojnë njerëzit që në fillim. Po këto kanë hyrë pa projekte dhe janë të testu rrugës, mendoj unë, ose kanë rënë dakord dhe na t'i shfrytëzojmë gjitha hollkat që na jep ligji me peticione. PS-ja pastaj është skandal e kjo kur thotë kena 4 variante. Si 4 variante? Je forës kullhese, në mandatin e 4, me ekspertizë bosh me pushtetën nga Bashkimi Evropian, si të në 4 variante. S'ka ekspert kuj që janë madhë me reformën territoriale. Asnjë. Janë vetëm ekspert shqiptarë. Po, di. Ishte një voti po. Kështu që A mund të edhe këtë vota? I ka marrë dje. I ka marrë dje, është miratu varianti, është miratu raporti I Partisë Socialiste. Dje. Me 74 vota miratu varianti. Të është të kohë, nuk I di. Dje është miratu si varianti. Shikoj pak, një kam qenë në shkenë për bashkimin fushorës. Thuhet, se rezikon fushorës, bashkia. Për shkak bashkia ka 4.578 banorë. Sipas censusit. Sa shkallë ke? Shikoj, rezultatet e ulta në 3 indekset, 34.2 pik në funksionalitet, 27.1 pik në ekonomi dhe 25.1 demografi për shembull. Pikpamjen tregues është kandidat me shtyp. Po, por nëse territori, gjeografia është pak e madhe, kjo nështë të nejë mundësi pak ma shumë, se është me vodi e së madhe 2 minuta, e keni të që keni të në, por... Ashtu, raporti... Kush I ka shkruar që të... Ishe për disa po atës janë në rësimu. Nuk në dëvër me... Sa kjesë të ligjë në rrugë. Funksionalitet, që ka përsupozuar funksionalitet? Bazët që ka menuar me pra, kjo problem. Përfundimisht të shfrytëzojmë hapësira që na jep ligji me peticione, me shumë debata pra. Kalan polë, artës janë sigur. Në e shërbimit dhe bazën e në shohë, e këto gjana kompetencët e... Në 4 variante. Shiri bashkjak, fakt me thonë dhe edhe që nësa I... po hartën e runaj, po nuk runë numrin e bashkimit. Shiri bashkjak, edhe bashkia dhe gjithë tjerë. Kush na ndalë me bojë peticion, se cili me elektoratin e vet, me bojë... Me pa formuluar peticionin për me verusa. Pasillojsh, nejna të diskutuar. Po kjo punë nuk mbyllet as sot as në nesër as deri në fund vitit. Ne s'na ndalën kush me bojë peticion për çdo familje me shuat. Ai je dakord, as je dakord me konfirmu. Po
Po, të nësa kena hapësira ligjore të shfrytëzojmë. Atëherë, po, a do ta shihim problemin, edhe këshilli faktikë mund të marrë vendim këtë rast. Këshilli është organi më i lartë drejtues në bashkinë. Këshilli është organi më i lartë drejtues. Dice, prende gjitha shumë. Ajo do të bëhet tamam. Sot Restën dhe propozime, kjo është problemi. shiko, atëherë, ne do të themi sa kërkojmë ne, sa themi ne. Ne jena përfaqësuesi. Do të thonë, Këshilli Bashkiak është Parlamenti fushor. Shtet përfaqësues. Dhe ne kryesisht mendoj se ne të shprehna për këtë listë. Dhe e para që me shpreh territori aktuali i Bashkisë Fushorës është reduktu nga 5 njësi ka përfunu në një njësi. Pra një bashki, tu ka qenë 5 njësi vendore dhe është përfunu një. Gjatë kësaj periudhe edhe bashkia e parë, edhe bashkia në vazhdimësi, edhe pse ka qenë 2 forca politike të ndryshme. Këse edhe të dhe janë përpjekë me rujt ato njësit administrative, me rujt si njësi përfaqësuese të zonave të tyre. Pra, sigurisht e prate, edhe tash me hile, mënyrë që ato me pas pushtetit përfaqësues dhe si që parashikon ligji për njësit për administratorët. Dhe mendoj që duke largu njësinë administrative, se tash i bie sikur të ndryshoj me bashkimin në njësi administrative, niveli pastaj i bie që Fierza shkoje edhe një 20-30 km dhe mos përfaqësohet fare pastaj. Pra, sot përfaqësohet Rezultati i tyre do të mbajnë. Kështu që kjo është përfundimisht kjo Bashkia Fushorës ka një ekonomi industriale të mirë, konsolidume, me disa fabrika dhe me punët e tyre. Pra, 2 ekonomi më të mëdha që ka Bashkia Fushorës janë aktivitetet industriale, pra ne nuk jena të bujësor, janë aktivitetet industriale, pra, që thamë, janë fabrikat e ujit, fabrikat janë shfrytëzimi minerar, ecet dhe frutët e tyre. Kështu që unë mendoj aktualisht ne kena punojës të ujit që punojnë në Bashkinë Fushorësit. Konceptet nesër me shkopullim të rritet pra i bie që ne nesër duke u largu pushtetit, duke mos pas akses, sepse me ikjen e pushtetit vendor ikën edhe ca aksese të tjera, atëherë njerëzit do të shohin tarmen drejt largimit, pra me lanë edhe këtë punë që kemi. Pra nëse kena një punë, e lanë edhe të punë për një jetë tjetër mbrapa më të mirë. Kështu që unë mendoj që ne du të përshëndërna dhe du të dalim me i deklarat, po pastaj që du të firmosin edhe këshilltarët e tjerë, një ta vendosin të një dhe këshillit, që të shprehna, por që në fakt du të firmosin gjithë këshilltarët. Pra të lista mos jena me dalim një vendim. Ja vendim për fushorësin, pas një lloj zyre, pas një lloj unë besoj që janë kanë këshilltarë dakord. Në listë krejt shprehna krejt çfarë? Unë mendoj të shprehna gjithë, domethënë. Po, të listë si qytetar, listë. Shprehna si këshill. Si këshilli mund bësh edhe vendim, se ai edhe për të sillo. Nëse ata kanë këshilli sikur për shembull për ujësillsin, do për pesë shkodër. Ai edhe për shembull e bën reformën, von ai me Kryetër. Të shumë kam qenë në ato këshilla, kam qenë krejt ishin 95%, jo 95%, vetëm unë isha i PT-s në takim. Dhe të gjithë ishin PS-s, të tanë ishin kundër. I gjithë ishin kundër.
Një gjë, kjo mos ketë asnjë lloj kompleksi, asnjë lloj krah politik. Do nga afrimin e rradh. Asnjë lloj kompleksi. Pse? Kush do me largu pushtetin nga vetja? Absolutisht. Kjo është njerëzore herë pora. Po tash edhe u do jap në fund. Kështu që po bëjmë që ne këtu bashkë, domun e kam kryuziu 4 kilometra larg kushëra, se ti prendi pa me ose bashkinë, pa më shkojë në po, a më shkojë në hotel. Shkrit logjikë, por është njerëzore. Me votruve njës vetës shërbimet. Dhe dhe mos shkoke me kujtore, dhe s'po marrë shërbim, dhe mo me shku. Robe në robo, Lezëm, s'ka në gjithë. Mami u sa thonë më për parë gjyri. Të nuk ka nevojë asë, nuk ka vend për gjyra partiare. Kështu që unë them Kushti që po është vetëm shtreja markës, të rëtërgave se ne kemi si bashki, është mos i një kushtë. Po dhe edhe kjo pjesa funksionalitetit, më që i bien me forcë sepse na bën krahasimin me ja a do me të bindi as mirë, ky sa e bindur për të kundërtën e del vjen nga kafe kur dalim jashtë. Funksionaliteti, nëse hym ke funksionaliteti, ja ta thamë. Funksionaliteti Ne na krahasoj ama le ta marrë. Unë jo marrë jo të ta thamë. Po e bosh auditimin ne përgjithësi administrative shkojmë aty, shkojmë me një sondazh në popull, edhe shihni ti se sa i profesioni e nacionalin. Po ta marrin veten krahasoj me bashkinë tjetër. Ishi atë kërkesë. Ma thuaj ma krahasoj me bashkinë, me Nëse atë edhe kes ishi atë, pra sepse levet të fortë. O zotrin, ne na krahasojmë me bashki që shërbimet i kanë me prokurim publik. Në qoftë se unë kam 30 punëtor shërbimesh publike. Në konsiderojmë se i kam punues bashkisë mu, ndërkohë një bashki tjetër ka 3000 punëtor që i ka kontraktuar me kompani private, që shteti për atë kompani private i nga 20% pagun ma tjerë për se sa i pagun ju në punëtor, pagun 10% fitim, pagun dhe aksionen, pjesën e nërës për aksione, mund tjetë me 40% ma shumë humja jo bashki dhe e krahasojnë me ne. Por vërtet, unë e kam punojës Valbonën. Valbona nuk po thëmë sa është efektive 100%. 20% është, por amo ke Valbona nuk fiton shteti 50%, si kur i marrë ke bashki të tjera. E që tjetër? Po, atë dyra që të dy direksion në vëzërë mund të se ordinatës poshtë. Prap, dhe një dhe se një kryetore. Nësë kena së dhe i kragi një nga. Një më të shqio së dhe dojë është pra, një më anë një Qa të bëjë? së dhe në pra, një pra, me të një masë rëtë. Por unë nga një nga. Që da të Se zhjë... kjo hitë një të në shqipita është të rëmujë. Apër të situatë është, në situatë të prindë një saj. Se nga morë e një. Së mos edhe vendimit të shqipit tonë po po. që Jo, mund të thashë pas të morë më provokon dhe se të morë e ju se do e atë në shkolla prime. dhe të bëjmë dy veprime për shkolla dhe Si apura, në aty po problemi është që... E ke problem të shkolla shkolla të rregullohen me tabela. Është çështje mu bu tabela, njerëzit nuk e di, marrin zhurpa, nuk e di sepse e marrin zhurpa.
Kjo është shumë problema. Shumë gjëba kanë marrë. Gjoba sot pa fund kanë marrë gjoba dhe realisht nuk e di sepse e marrin njerëzit. Po s'latos gjoba, do të thonë ke gjobë, ku ke marrë ke tregu. Këtë tregu ka marrë. Ke tregu as ke gjobë as ke Të zgjidhur. lësën tabelat, mos e lej. Si thon, po problem. Duhet të lësën tabelat. Po do të marrë vendin me heke rrugën e bicikletave. Se ku ka rrugë bicikleta se s'u tabelë, se sa rrugë bicikleta. Po ata morën Unaza për të. Unë specialno vendin, specialno tabelë, ajo rrugë bicikletë. Gjithë e para lokalin nuk shef tabelë, shkoj Në policia. që drejni më përdo, nga fillimi deri në fund. Na vishë që drejni po. Të ceni gjitha gjubë, te manda gjitha gjubë, poshtë turizmi gjitha gjubë, edhe shef. Gjitha gjubë. Mund t'jenë vumë bini 150 gjubë. A kosto? 50.000 lekë, kamioni milion e gjusë. E sa pojnë atë tabela. Faktin t'jeli shef tabelin edhe E me parasysh. e me parasysh, no. Qëse le makinën, e di që ka pagu gjubën. Unë ka marrë të tregu, shpash. Duhet tabela, edhe të ekspozita duhet tabela, aty që sa një tabela. Pjesa parkimit ka problem. Unë për shembull vi me Parkimi tanë nuk ka fare problem. Unë e ti, kur shkoj në Tiranë, a i bibi kuj llogarisë se s'na ka ofru vend për parkim? Unë kam thënë edhe herë, parkimin fushërë duhet të kthehet me pagesë. Pik. Jena të shku drejt pikës pa shmangshme. Pse vëllai të rështu? Ti shkon në Tiranë, a le të punë pa pagu? Jo. Atëherë, Kur pa ishte vend me pagesë, vend me pagesë. Ku me pagesë? Na, ku me pagesë? Po vetë me pagesë. Je ka të rrugë. unë jam kam dhënë propozimin tem, 0 orë pa pagesë. 2 orë dhe Polisi bashkisë gjobën. gjobën ose tarifën. Shtete. Si do paguje? Do me ke Bashki. Sikur e pagu në Tiranë. me kështu me Unë pa marrëveshje me policinë. Me policinë. Edhe i shkon gjuban ke E ban me aplikacion e pasi du, shumë. për parkimin. Për E bën me aplikacion ose e bën dhe nuk shumë. Punoj si policistë. Tak në terren. Punoj si policistë bashkëtor. Era ku parkohet deri në 2 orë kam falë. Po. Në zonin e jam unë ke bardhë ke bëri bardhë. E ka lova 2 orë. Po mërë ma frimë, ki kamerat me qytetit dhe do. Jo ku të paguj ata mor. Aplikacion telefon më kur, aplikacion. Ta edhe të vjen. Çu ka lënë 2 orë. Shërë të zhjilët ke punë. Ose punëjësi. Dhe nuk je zhjilët. Shiko, është problem i zgjidhën pjesa e parkimit këtu. Janë disa makina që parkohen lehen me javë, kot dhe na zënë vendet e parkimit. Po që thosh, Kretë që e problemi i madh. Ti bane një ordin i regla shkojnë nëndra, shko dhe Vin për më nëndra e parkojnë e vin ndarë e ma. Shiko pa ven, e të zjabë nga pa ven. Ti ndje i pare mu, ti ndje i pare më thu. Shiko doktor, pa më si ti dhe avler me pi kafe. Jo, tha, ne nuk jena me të du biznesin. E kërkuj, as kafe. Me ndëjun, se ti dhe nërë me pi kafe. E shit, sa të nërë me pi kafe, nuk ka lëzikë. një ashe e tërë se të dojtë ore po është për rrugën e të bicikletave, sa do shkojnë në bërës Po i me tabelë e rrugët e rrugës. Ajo rrugën bicikletave. A e ke rrugë bicikleta sot? Po pa tjetër. Jo. Një projekti. Jo, realitet të burë. Jo, Abi kamrat gjë se ti mujtë e funit Do për parkume. të bëve vetim të të se ti në projekti ke bënë Po jo më male muat, po re vendimin si të Në një. bëve një shikë rrugë, do të bëve bicikleta, po përdojë të nevojë për parkime. Do të bëve Vende të fshirë fshirë. për pika ku kanë. Kur shumë nga rrugë, për kur shitesh. Kush ta me po parkim? A që thonë se ka nevojë për Kush ta po parkim? Jo mu. Po, jo se në tabelen, prite ekspozita, e di në fund pazar, as ti makinë moderne në këndë vlërë. Po ne, Jo se ti e të për rrugë çfarë bicikleta. problemi ka? Iku të ka. Çfarë Ne problemi? unë fosh, S'ka se dhe problemi. A se dhe problemi s'ka. S'ka më të. E le mosh venin e bicikletave. Kretë jeshtë, Be, shkën e plena të Vende parkimin me pagesë, i let det vend parkimu sa të duhet është gjena stina parkimin. Shiko. Kretë e përpi e të është vend për bicikletave,
Po mos e kemi më parkuar. Nuk vjen më gjë, Po të nisë vetë kuzë për linje. Si nivelin e bicikletave. A dojmë disa asfalti, disa rrugësaj. Që tjetë në vend që Lejna të fulë në përsheshi, ne? Po shesh, po shesh. No, tu e ke në një sëndërim të ke rrugë dy kalimshe. Tu e ke rrugë dy kalimshe, se jo tjerë, edhe se du vend gjoka, para bashkisë. Edhe makinë skrujtojt i vend gjoka në rrugëve. E ke dy kalimshe, se jo e partim. Kush e di se nga trafikun? Me rregullor ato. Kjo do më menu mirë. Po zëmi, tabelin ku ka vu bashkia, për veti është e jashtëlishme. Zhjetë mënoj se se shkërë. Rrugë nacionale dy kalimshe. Nuk lejo. Kryetar. Se nacionale. Zhjetë persona si nisë për punë në orën 5-6 vjeç një për i Pane me sensonik. Pane qytetin me sensonik. A fiks sa thot Pavlini. Tonçat që ikun 5 mjesit për punë, tani kanë makinën pa Unë për shumë kemi në pranë e vërë atje. Që të bajnë? Ha? Ne kam thënë në Pavlin të shinë. Do të bëj sa të pagesë, po. Pagesë ai se në Dhe më dha, e vjen e nisë 5 vjeçit, mu vjen në orë 6 dash, mu ma të makinën të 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 para. O, zëtni. po kur e Por e bove lek, se dhe momër Pavlini. Se ka po gulek. Se ka mja lën me urë ati, i del ma shtrajtë në Tiranë. Shkon e zhenë vetëm se s'del, se s'ka nevojë me dalë kur ka makinën, fugonin e linjës, s'ka nevojë Tjera, aminasat tjetër, si të kemi Në sa që kota se zhjot, Kryetar. Shiko, po Pavlin. Mos na pa mua vetin kështu të shi. Për folin e dakord. Ne kena diskutu 20 shi. Kem çështje administrative. Kjo nuk ka kompetencë e këshillit. Dikur këshilli miratote partën e tabelave. Sot nuk është në kompetencë e këshillit. Kap një letra, kush është kompetencë e këshillit? Është kompetencë e kryetarët bashkisë, sigur e ke kryetarët. Kryetari administroj shkodrës. Të përfituar shkodrë të i këtë në rresa. për rrugën nacionale, shiko të si është puna. Për rrugën nacionale të zotë të bajtë bashkëpunim me arrëshë. Jo, si që ishtë po të Tabi ka sheshet. Dina duhet i vend për parkim me organizu bashkia. Nuk kena hapësirë. Një vend parkimi me organizu bashkia. Atëherë ju falenderoj e vazhdojmë të pjesa kafe.